Qa më thonë? Si? Hajde bëhemi gati. Hajde bëhemi gati Me motrën. Me motrën, okej. 3, Hajde. 2, 1. Njerëz, tash e keni kuptu që më ka ardhë motra. Hello. S'po kom kohë më për kërgjo. Veç me motrën. Të nej, Po të shtë për kënash. tjeta me e kënaj. Që të dani Albi Mall, Prishtina Mall. Prishtina Mall, Albi Albi Mall. Mall. Do më thonë, këtë pushim kemi me dalë për Prishtine. Po shkojmë Tiranë, tejtën. Kështu që kallxona ne ku me ardhë, çka me bu. Një ditë kemi me nejt, kemi mu kthy prap. A i kone në Tiranë? Po, disa herë. Unë e ju. Volja se po në Tiranë. Qa po thuni, a ka me pëlqy Tirana? Unë e mendoj që po. Duhet me më pëlqy. Sa hi? Pro kemi konë dasëm deri në 3 të natës, edhe mi kthy ka 3 gjysa. 3:30. E Valja ka prap nesër dasëm. Kështu që nuk ka ardhë për mu, ardhë për dasma. A po, a? Ja. Prej që e kom blejem të e përdor që të pudrën e One Size edhe shumë më ka pëlqy. Mos me thonë, për nashta pak ma shumë se Huda më ka pëlqy. Po, a? Po, valla. Unë e përdora pra. Edhe? Jo, pra. Po, pra. Par dje. Par dje, po. E më pëlqej dhe mu. Shumë i mirë. Po ja vlejke. Që sho me çmim? Nuk jam e sigurt a u kon 40 a u kon 45. Okej. Po do më thonë gati njëjtë është me Hudën. Edhe si opcion tjetër e keni shta që është shumë e mirë. Nice. Edhe ngjyra është shumë e mirë, është e bardhë. Dhe O, shumë se unë e pëlqen. urrej kur janë portokallta kështu. Se më duket ta prish krejt shehën masaj. Unë e kam ble një shark të Narsit, edhe hiq nuk më ka përshtat. Cillën? Kështu të madhe a të Po. vogël një që është? Jam A jam një atë që është i madhe. gatë? I gatë, po. Qa është e dhënë që e kam? As mos më ka pëlqy hiq. Zidi që shumë i holl, ama prom që kesh të frizerka, qatë shark e ka përdur. Po, ua. Zdi shka ka bëj gabim. Nashta du të me përdor ma shumë, po s'më pëlqen që ashtu. Aha. Mua, di pse sa më ka pëlqy ai? Se mu më ka duk që është oksidu. E kam shel ngjyrën, apo dhe gjatë ditës më kam shel ngjyra. Që të është të kallëzoj, që që jam duk, se e kam bën një gadur ati, çfarë ngjyre ka pos. Kam Që çfarë vdek. ngjyre ka pos kur E e hyra? sharki, po. E tha, e, të kam me ta rregullu e krejt, po qëre. Prit, prit, prit. Deka. Ej, a mua përsha se do të shumë ma i mshelt me konë qeko. Edhe gjithë kam kanë thonë edhe në komente që me marrë ma të mshelt, është duket ma mirë. Po s'ti bre, Se mu më thojnë e qesë qekun e bardh. Shumë më pëlqen me pas një nuancë me mua, vetëm jo me pas. Mu dallu prej trupit e urrej. Ma mirë e marrë ma të bardh edhe me kontur, e rregulloj pak. Se sa më u dok shumë e mbyllt. E kështu me vetla, po më najsan a veç gall. Veç ke. Po. Ki kështu. Po. Shka po bëjmë sot, shvestër? Shka me bo marë sot? S'po di as vetë. Do me bo një video nesër, para se më bo gati, atër me mshef kamerën, të dal të këcy, adin, po s'kam ide. Që është të dal? Të këcy, adin me fustan, gati. Po. Hej, pse s'pe bën nesër një si dani që ashtu që pe bën? Të u ly. A, po. Step by step, kështu, apo din? A, po. Shumë nice ajo. Po, Bëne që ato kështu ekstra. Ekstra, po. A i kishe bo qërpikt, kështu? Si one? Apet? A ju? I kisha bo po pak ma thjesht, se mu Po, s'po a? më shkojnë qështu. E, në Zvicër pi bojnë edhe jo të zeza, po të kaft. E kom po, në Kosovë zë dia bojnë alo. Të kaft i kisha bo. Po, edhe unë e kam desh mi bo të kaft, po thash, hajt mos ta rrezikoj, para se më shku në Kosovë, mu do pa lidhje. Ama Po besoj gjithë që do të qysh, shumë bu. kam Po shkru me ro. Kam qef me provu najherë. E, Na, le valën tokë, se s'po ka. Kam qef me provu mi bo të kaft. A ti që i pa ta bo atëherë e kalume? Mu ma rëndojnë shumë synin. Do të me i pas unë shumë të shkurt. Sa ma të shkurt edhe veç ka fume që to se. Mu klasikat. Klasik. A di shka, çfarë trendi o tash? Me bo Korean lash lifting, edhe veç gjysën me qërpik mi bo. Amo, dush me bo Korean lash lifting për E qa është përpara. ajo? Me bo lash lift këtë qërpik? Që, tepër më ka pëlqy. Kështu në Zvicër s'ka, do të më thonë kësaj se mi bën, e, ta bën që trend. Është veç një person që e ka bën një herë dhe E duke ku, filu. ku vojnë ata? Se di. Sigur në e farë Rusie, se ata i qesin këto trendet. First time ever Sure. doing a Korean, as you can see. Korean lash how lifting, long ti my ngjyrën piercing krejt. Po. is. Qyre. Just the lash lift. Ah, po. Amo ka do që e bëjnë veç, atë, e bëjnë krejt synin lash lift një herë, atër ka midisja nisin me bë extensions. Amo veç ka një, dhe një vëllëm. Po. Ti, Po, dhe? për, Ma o zot, klasik, Shumë, kjo. shumë ka pëlqy. Shumë nice. Hajde që ma? Qyre? Sa nice. A ka shef? Veç do, dy, tri. Po. Ta bëj safe. Forca, ja kisha nis një podcast. Ti në Zvicër, a? Po. A pse s'po ja nis? S'di, dush me fol, më duket tash shqiptarët ma spingojnë podcastat shumë. Po thua? Po, tash se di. Amo që më duket mu, dush me bo gjermanisht, no, mos e di hala.